Projekti i USAID-it me titull Leximi ju bën udhëheqës kontribon në përmirësimin dhe vlerësimin e aftësive gjuhësore dhe matematikore në për shkollat fillore. Projekti ka një kohë të gjatë që zhvillohet diku në 3-4 vite me radhë dhe kujtesi ka ardhur kohë edhe të shohim edhe feedbacket, rezultatet e para nga projekti, mirë për para se të kalojmë tek rezultatet, përsëri dhe përsërisim cili ka qenë qëllimi i projektit, është realizuar në bazë të çkajt, është realizuar cilat kanë qenë aktivitetet kryesore dhe kush është përfshirë në këtë projekt. Me këto të flasim me Ana Dimovskën, vjen nga Fondacioni Hap Pas Hapi. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe, Ana. Mirëmëngjes dhe ju faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Para se të kalojmë tek rezultatet, e kemi folur edhe njëherë projektin Leximi ju bën udhëheqës, mirë po dua të rikujtohemi cili është qëllimi i projektit dhe si është zhvilluar se këndemi këto vitet, që kur ka nisur realizimi i projektit. Pra, do me thënë unë vjen nga Fondacioni për Iniciativa Arsimore dhe Kulturore, Hap Pas Hapi Maqedoni, që do me thënë po ekziston në Maqedoni për më shumë se 20 vjetë dhe më shumë bashkëpunojmë me, do me thënë, me institucionet parashkollore, qerdhet ose kopshtet dhe me shkollat fillore. Po që nga viti 2013, po realizojmë, zbatojmë një projekt të për të matë, si që thash ju, është financuar nga USAID-i dhe me titull Leximi ju bën udhëheqës, ose në original në anglisht, Readers are Leaders Project. Dhe po merremi me matjen dhe me përmirësimin e shkrim leximit ose me aftësitë bazore, matematikore dhe gjuhësore të nxënësit e klasave të ulta në të gjitha shkollat fillore në Maqedoni. Pse e kemi filluar me këtë projekt? Për shkak se në të gjitha matjet ndërkombëtare, qoftë nga gjuha, qoftë nga shkenca, nga matematika, i kemi fëmijët nga Maqedoni në nivelin mesatar, në nivelin e duhur, dhe shumë pak në Maqedoni kemi bërë zbulime ose matje që të shikojmë se cilat janë shkaqet ose burimet për ato. Do me thënë, duhet të merremi më shumë me matjen e suksesit ose me efikasitetin e sistemit arsimor, por edhe me librat, edhe me teknikat, nëse mund të themi që arsimtarët i zbatojnë në klasë. Dhe duhet të shikojmë se cilat... Ka pasur fillimisht hulumtime, istražuva një ku janë më të dobët nxënësit dhe keni ardhur në përfundim se gjuha shqipe dhe matematika janë ata të cilët duhet të përforcohen në fakt. Jo, do me thënë kemi rezultatet më të dobëta nga matematika dhe gjuha në të gjitha, do me thënë në të gjitha matje ndërkombëtare. Dhe ato aftësi të matematikës dhe të gjuhës janë aftësi bazore dhe janë si, në fakt janë themel për krejt aftësi më tutje që duhet t'i përvojtësojnë. Po, do me thënë, pa ditur të lexojnë ose të bëjnë ato operacionet themelore, bazike në matematikë, më tutje fëmijët ose nxënësit nuk mund të përsosin ose të mësojnë as, po të themi, biologji, fizik ose shkencat të tjera shoqërore. Ashtu që e kemi shumë e rëndësi që ti matim dhe të përmirësojmë ato, po të themi, aftësi themelore të gjuhës dhe matematikës që nga klasat e 2 dhe e 3. Do me thënë, kur fillojnë nxënësit të mësojnë të lexojnë, të shkruajnë dhe i përvetsojnë ato në njohuri themelore të matematikës. Do me thënë janë përfshirë klasat e 2-ta, të 3-ta, pastaj? Më shumë klasat e 2-ta dhe të 3-ta. Ana, projektin e keni realizuar në shkollat të ndryshme, qoftë në të qytetit apo edhe në vende rurale. Si është bërë përzgjedhja e shkollave dhe a janë përfshirë pothuajse një numër i madh i shkollave? Dhe a ka interesim plus nëse shkollat nuk janë përfshirë, kërkojnë që ky projekt të realizohet në ato shkolla?
Po, në fillimin, në 2013, kur filluam me projektin, ideja ishte që të punojmë vetëm me 60 shkolla nga të gjitha rejona, po edhe shkolla rurale, edhe ato të qyteteve. Por kur Ministria e Arsimit dhe Shkencës, do me thënë, mori vesh për rezultatet e projektit, ata në fakt kanë kërkuar prej nesh që ti zgjasim aktivitetet e projektit dhe ti përfshim krejt të gjitha shkollat në Maqedoni. Do me thënë, ne punojmë me të gjitha shkolla fillore, më shumë se 330 shkolla janë, edhe në përfshatra, edhe në përqytete, edhe ato që janë shkollat qendrore, edhe ato rajonale, ashtu që punojmë me të gjitha. Shohim edhe pamje në ekran, si janë realizuar aktivitetet më konkretisht. Kemi pasur orar të caktuar sa herë në javë, në qoftë se ka mundësi regjia t'i kthejmë fotot, që të shohim më konkretisht se çfarë është bërë në këtë shkolla, për shembull për mësimin e gjuhës. Ja, fotot. Shqipe është ose çfarë aktiviteti është ky? Po, unë e përmenda matjen, do me thënë kulumtimin që e bëjmë brenda projektit, por kemi edhe shumë aktivitetet të tjera, do me thënë kemi shumë trajnime për arsimtarët, për teknika interesante, zbavitse, për mësimdhënie nga gjuha dhe matematik. Kemi edhe punëtori me prindërit, ku prindërit dhe arsimtarët bashkëpunojnë, që të dalin me teknika sa më mirë për që të japin në mbështetje fëmijëve. Pastaj kemi botuar më shumë se 20 titull libra për fëmijë dhe i kemi shpërndar në për të gjitha shkollat fillore në Maqedoni, në gjuhën maqedonëse dhe shqipe, por i kemi botuar, i kemi publikuar edhe në formë elektronike dhe janë në disponim në faqen tonë të internetit, stepbystep.org.mk. I kemi edhe në gjuhën turke, edhe në në gjuhën rome, edhe në bosnjak. Ashtu që i kemi bërë ato krejt, por kemi edhe aktivitete ku punojmë drejt për drejt me fëmijët. Do me thënë ato janë aktivitete interesante, ku shkojmë në për shkollat me persona të famshëm të jetës publike në Maqedoni, bëhet fjalë më shumë për aktor, këngëtar, sportistë të cilët fëmijët i dinë dhe i duan shumë, dhe shkojmë së bashku me ato persona të famshëm që të lexojmë libra për fëmijë në për shkollat. Do me thënë edhe Zaka ka qenë pjesë e këtij projekti dhe vërtet, po, ishte nder për mua që jem pjesë e këtij projektit, ta them pak më përcafërmi për të gjithë shikuesit, edhe sidomos me projektin Leximi ju bën udhëheqës. Kemi shkuar në përshkolla, kemi lexuar disa tregime me vizatime për nxënësit e klasave të ulta, edhe që sa në mënyrë, dhe ishte vërtet mënyrë kreative, që sa në një farë mënyre t'ua bëjmë jo fiksim, po t'ua ngjallim motivin atyre nxënësve që të fillojnë të lexojnë sa më shumë. Sepse kur e paraqet dikush nga jashtë në mënyrë zbavitse, unë kujtoj se në trurin e fëmijës ngel shumë më mirë. Po ashtu ka qenë edhe biblioteka me rrota, që një ide shumë e bukur. Besoj se Ana këtë mund ta shpjegoj më mirë nëse don, sepse kur kemi mbaruar me leximin ne jemi ngjitur tek ajo bibliotek, ka qenë një furgon. Ka pasur interesim të pyes Zakën për se afërmi, si e vëre nga nxënësit, ka interesim për të dëgjuar se çfarë lexohet ose për të pyetur më tepër nga ajo që lexohet? Ka pasur interesim, sidomos kur vetë nxënësit i kemi nxjerrur përpara të shohim deri diku ne ku janë me leximin, por edhe ata të marrin një iniciativë, një detyrë plus, se demek unë bëj diçka dhe ajo e nxit nxënësin akoma më shumë që të lexoj. Ka pasur interesim dhe ne kemi pasur ku janë. Ka nxënës që vërtet kanë aftësi, janë shumë të rrjedhshëm, po ka nxënës që vetë tha që ngecin në lexim, edhe pse janë për shembull klasa e 2, e 3, e 4, që nuk është shumë gjë për të dëshiruar, dhe më parat besoj se kjo ka qenë ideja e projektit tuaj që vërtet është shumë i suksesshëm dhe ka filluar që të bëj si të them atë motivin ose atë shkundjen mes arsimtarëve dhe prindërve, sepse të bëjmë atë se ku qëndron problemi.
Në fakt, të gjithë ne kemi përgjegjësinë dhe nuk mund të themi se problemi është tu ose fajin e ka ky, nuk është as arsimtari, sepse po të themi programet mësimore janë shumë të ngarkuar me përmbajtje më të ndryshme. Dhe në fakt arsimtarët nuk kanë në një klasë me 30 nxënës, po të themi nuk kanë shumë kohë që të praktikojnë leximin ose të praktikojnë shumë matematikë. Ato në fakt ecin në përmbajtje të ndryshme. Dhe për atë shkak është me shumë rëndësi që edhe prindërit të lexojnë libra me fëmijët në shtëpi, të bëjnë, si të themi, si detyra ose lojra matematikore në për situatat reale të përditshme, dhe vetëm në atë mënyrë mund të arrisim nivelin e duhur. Pikërisht është të dalë edhe, me që jemi edhe në minutat e fundit, diku edhe 4-5 minuta, rezultatet e para nga projekti. Keni matur cilët janë ata indikatorët matës për mbarvajtjen e projektit? Sa sukses ka pasur të këtyre viteve? Nëse flasim për ato matje ose për studimin, për hulumtimin e situatës me gjendjen në fakt të shkrim leximit të fëmijëve, ne kemi bërë disa vjet me radhë, i bëjmë ato studimet. Gjithmonë i bëjmë në maj, do me thënë para fundit të vitit shkollor, edhe i bëjmë me një ekzemplar ose mostrën e nxënësve, i bëjmë së bashku, do me thënë, me qendrën shtetërore për provimet. Dhe bëhet fjalë për testime për gjuhë dhe matematikë, dhe ato janë teste standardizuar, i kemi në gjuhën maqedone, shqipe dhe turke. Por në vitin e kaluar, do me thënë në maj të vitit 2016, i kemi bërë ato testime në nivel nacional, shtetëror, me më shumë se 8.000 nxënës të klasës së 2 dhe të 3. Dhe këtë muaj i kemi prezantuar rezultatet ose, si të themi, rekomandimet nga ky studimi shtetëror. Dhe në këtë prezantim ishin të pranishëm edhe Ministria e Arsimit Renata Deskoska, por edhe përfaqësues nga të gjitha institucionet relevante të arsimit, siç janë Byroja për Zhvillim të Arsimit, Qendra Shtetërore për Provimet, do me thënë edhe fakultetet pedagogjike, edhe arsimtarët që kanë qenë pjesë të këtij studimi. Dhe çfarë kemi ne si të themi si përfundim ose si konkluzion të këtij studimi është se tani po flas për rezultatet mesatare në të 3 gjuhë. Do me thënë, po thuaj se janë të njëjtë, edhe në gjuhën mësimore maqedone dhe shqipe dhe turke. Fëmijët tanë në fund të klasës së 2 dhe të 3 nuk kanë probleme, nuk kanë vështirësi t'i dallojnë shkronjat ose numrat. Ato pak a shumë e kanë të mirë, rezultatet të mira. Por problemet i kemi kur bëhet fjalë që ato duhet të lexojnë tekstin dhe ta kuptojnë tekstin dhe të përgjigjen pyetjeve me kuptim. Kur duhet të japin, të ofrojnë një përgjigje ku kërkohen vetëm fakte prej tekstit, nuk është shumë problem. Se në fakt mësojnë përmendësh. Por kur duhet ato të elaborojnë, të lidhin fakte nga disa pjesa të ndryshme të tekstin, aty i kemi problemet. Aty ngecin. Dhe për atë shkak është shumë e rëndësi kur prindrit ose arsimtarët lexojnë me fëmijët, t'i pyesin më shumë pyetje, që kërkojnë më shumë të menduarit kritik, kreativ. Të menduarit kritik. Po. Se vetëm në atë mënyrë pastaj fëmijët mund të lexojnë me të kuptuarit dhe ta shfrytëzojnë në fakt
leximit ose të lexuarit që t'i mësojnë edhe lëndët edhe përmbajtjet e tjera. Për fund, dua të ndërlidhem me që thatë se ka qenë prezente dhe Ministresha e Arsimit Renata Deskovska dhe nga Biroja për Zhvillim të Arsimit. A do merren parasysh këto fakte, të themi këto hulumtime që janë bërë nga projekti juaj për reformat në arsim që është shumë aktuale? Që në një farë mënyrë ju a keni shtruar? Po, në fakt po. Do me thënë, kemi premtimin nga ana e Ministria dhe nga ana e Biroja, se të gjitha ato, do me thënë, hulumtime do të merren parasysh dhe në fakt qëllimi unë është që në periudhën që vjen të në fakt të përgatisim standarde nacionale për gjuhën maqedone, shqipe dhe turke, për lexim dhe për matematik në klasat e ulta. Qartë, shumë bukur. Mirë. Ana, ne jemi në fund të emisionit. Të falenderojmë shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe që shpalosët suksesin e projektit tuaj. Leximi ju bën udhëheqës apo step by step. Ju faleminderit shumë për ftesën edhe ishte kënaqësi.